Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në edicionin informativ këtu në News 24, do t'ju njohim tani shkurtimisht me informacionet e fundit. Protesta e 8 kombëtare e Partisë Demokratike e paralajmëruar nga Sali Berisha si një kryengritje paqësore, nisi në mënyrë të qetë para godinës së kryeministrisë, por përfundoi me tensione dhe përplasje me forcat e policisë. Tubimi, ndryshe nga herët e tjera, u zhvillua fillimisht pa fjalime politike, por në momentin kur uniformat blu bllokuan avancimin e marshimit të tyre drejt Ministrisë së Brendshme, situata u tensionua. Protestuesit hodhën fishek zjarre në drejtinë policisë, e cila u kundërpërgjigj mojësjellës për të shpërndarë turmën. Në gjykatën administrative u shqyrtua sërish padije kryebashkiaku të Tiranës, Erion Veliaj, ndaj prokurorit të SPAK Olc Dado, lidhur me pavlefshmërinë e dekretit viti 2008 të presidentit Republikës Natko Bamir Topi për emërimin e prokurorit. Megjithatë, gjykata, duke marrë parasysh që pala e paditur KLP paraqiti prapësimet e reja në këtë seancë dhe pala padit se kërkoi kohë për të njohur me provat, vendosi që seanca të shtyhet për të zhvilluar më 19 qershor në orën 14. Pas elmimit të 10 studentëve të Akademisë së Sigurisë, Partia Demokratike denoncoi mënyrën se si është fituar tenderi ushqimit. Sipas dhënëses së antikorrupsionit në Selim Blu Genta Vangjeli, tenderi u paracaktua dhe 2 nga 3 kompanitë në garë nuk paraqitën dokumente. Ajo tha se prej vitesh vlera e tenderave rritet, ndërkohë që kushtet mbeten të njëjta dhe afatet e kontratës zgjaten. Pas elmimit të 56 studentëve në Akademinë e Sigurisë, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Skënder Hita ka zhvilluar një takim me studentët dhe efektivët në trajnim, duke dhënë mesazhe për etik, integritet dhe rëndësinë e besimit të qytetarëve në polici. Policia e Vlorës doli me një deklarat për mediat lidhur me zbardhjen e vrasjes së biznesmenit Recep Ismaili në lokalin e tij mbrëmjen e së enjtes 7 maj në fshatin 6 në Sarand, duke bërë të mundur identifikimin e autorit të ngjarjes si dhe dinamikën e saj. Sipas policisë, viktima ka qelluar me armë pasi disa persona kanë shkuar në lokalin e tij për ta dhunuar lidhur me një konflikt të mëparshëm. Ndërkohë është vetë dorëzuar personi që mbeti i plagosur në konflikt, Konstantin Vogli. Prokuroria e posaçme ka kërkuar dënim e burgim përjetshëm për Plaren Dervishaj, një akuzuar si organizatori i atentatit ndaj ish prokurorit të Durrësit Arjan Doj. Ngjarja e 1 nëntorit 2019 në Shkozet la pas 1 të vrarë dhe 2 të plagosur. 2 deputet Partisë Socialiste kanë propozuar ndryshime të reja në kodin rrugor që ashpërsojnë masat ndaj shoferëve të rinj. Për drejtuesit që kapen në timon me nivel alkooli mbi 0,5 gram për litër në gjak dhe që janë dëshkuar më parë për të njëjtën shkelje, propozohet heqja përfundimtare e patentës. Nisma vjen pas aksidentit tragjik në Durrës që u mori jetën 2 fëmijëve. Në Durrës gjithashtu u prezantua dhe programi i dytë prej 11 milionësh për pushtetin vendor. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, vuri theksin të reforme e re administrative, ndërsa kryeministri Edi Rama tha se integrimi në Bashkimin Evropian është sfidë edhe për pushtetin vendor. Një zjarr i madh përfshiu një lokal në zonën e Radhimës në Vlorë, ku flakët u përhapën në një sipërfaqe të madhe. Si pasojë e flakëve u rrezikuan edhe 3 hotele dhe disa banesa të tjera që ndodhen shumë pranë zonës së përfshirë nga zjarri. Në vend ngjarje mbritën forcat zjarrfikse, të cilat bën të mundur shuarjen e zjarrit dhe sigurimin e banorëve të zonës. Ende nuk dihen shkaqet e rënies së zjarrit, ndërsa grupi hetimor pritet të zbardhë rrethanat e ngjarjes. SBA dhe Irani shkëmbyen të shtëna mbrëmjen e së enjtes në provën më serioze deri më tani të armëpushimit të tyre një mujor. Irani akuzoi SBA-t për shkelje të armëpushimit duke synuar 2 anije në ngushticën e Hormuzit dhe duke sulmuar zonat civile, ndërsa SBA-t këmbgulën se sulmuan në shenjë hakmarrje. Trump u tha gazetarëve se armëpushimi është ende në fuqi dhe u përpoq ta minimizonte shkëmbimin e zjarrit. Rreth 2300 ushtarë të Koresë Veriut kanë vdekur duke luftuar për Rusinë kundër Ukrainës, sipas një investigimi të BBC. Kim Jong-un më parë i ka bërë homazhe publikisht ushtarëve që vdiqën në luftën e Rusisë dhe besohet se në këmbim të ofrimit të ushtarëve, Penjanit ketë marrë ushqime, para dhe ndihmë teknike nga Moska. Tirana mirëpriti një koncert veçantë shqiptaro-amerikan në kuadër të javës së kulturës amerikane dhe nismës liri 250 që shënon 250 vjetorin e pavarësisë së SBA-s. Në skenë u bashkuan grupi muzikor Flagship i forcave detare amerikane dhe orkestra e forcave të armatosura shqiptare
në një mbrëmje që përsolli mesazhe miqësie, lirie dhe partneriteti mes dy vendeve. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të shkurtër informativ, por mos harroni, për informacionet më të fundit mund shkoni në balkanu.com për të informuar mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota në koreale. Bashkë dhe jemi këtu, unë ju lë në shoqërinë e koleges Megi Latifi.